İlk hafta ayı bol var şimdi ilk. O ilk hafta var. Dobre, e respecto ma. Tem levit, mano. Mene në stol vejt ullu, më zuri gjumi mu, i morën lekat. Ja qi motër më të miri ta që më mori lekat mu. E dy lekat, i morën. Kushe të lira kim të ashtim, vali, e mora i kile i gjusë mu. E mora për lëve. Unë tha se ishe ngritu ka gjumi, kushe iku ka gjumi, lekat kim në përshmina. Ja çiftja motër e grua, ne e fëmi. E qupër në qarke. Mo qupër. E le, të më qarë mo me qupër. Ure, ure. Ari, ho. Ka qi motër. Që që në mi dhe me po. Më shë është mo me qupër në për ti. Po të mbaj me 5 gram me të. E të me vjedhë shlega, ka të gjemi ma. Unë të qi motër në. I saw it. Oh, that's good.